Shikues të nderuar, mirë se takohemi sot në emisionin Këndi i diskutimit. Sot do të flasim për 20 vjetorin e hyrjes së trupave të NATO-s në Kosovë, rrjedhimisht edhe çlirimit të vendit ton. Për gjithë mbarvajtjen e këtyre 2 dekadeve, do të diskutojmë sot në studio me analistin politik Nexhmedin Spahiu. Mirë se vini, zotëri Spahiu. Mirë se gjeta. Ju keni qenë vazhdimisht në rrjedhat e gjitha asaj që ndodhi edhe më shumë se 2 dekade më parë. Na thoni si erdhi deri tek vendimi për fillimin e bombardimeve të NATO-s mbi caqet strategjike serbe në vitin 1999? Në them drejtën, unë bombardimin e Beogradit nga ana NATO-s se kam parashikuar që në vitin 1991. Më që kur kam parë se si po zhvillohen proceset në ish Jugosllavi, dhe atë kam shkruar, kam botuar në gazetën Republika të Ljubljanës edhe në gazetat e Tiranës. Ajo pak është dashur më tepër në atë kohë, nuk është konsideruar në mënyrë serioze nga lexuesit, të parë më tepër si dëshirë dhe jo si një parashikim real. Por zhvillimi i ngjarjeve, luftave në ish Jugosllavi, natyrisht ka quar deri tek kjo. Nuk do të kish përfunduar lufta në ish Jugosllavi pa bombardim për Beogradit. Nuk ka qenë e pamundur. Dhe si e kujtoni ju atë periudhë, atë fillimin e bombardimeve, atë vendim për të filluar bombardimet e NATO-s? Po, të më të drejtën, kur filloi bombardimi i NATO-s dhe kur Serbia nuk dorëzohej, një 3 ditë masi ose 5, nuk kujtohet saktësisht, po shkrova një shkrim të cilin e kam botuar në shumë gazetat të botës, në gjuhën angleze, me titull NATO should enter Serbia through the north. NATO duhet të hyjë në Serbi nga veriu. Dhe në atë kohë, edhe pse nuk kisha parashikuar intervenimin e NATO-s, edhe në një intervistë që kam dhënë në TV-n të to në mars të vitit 1998, unë them që në një moment të caktuar të luftës do të ndërhyjnë ndërkombëtarët. Në ato vetëm sa kishte filluar. Po, lufta. Domethënë vetëm sa kishte nëse fillimin e luftës e quajmë vrasjen e mësuesit Halit Geci edhe aksionin e Ludovic të Skënderajt në 28 nëntor të vitit 1997, atëherë domethënë mund flitet dhe intervista është dhënë para vrasjes së Adem Jasharit. Domethënë kjo unë ato të gjithë e them që do të NATO në një moment të caktuar dhe shpjegoj se çfarë duhet të bëjmë në mënyrë që të kalojmë më mirë dhe çfarë do të edhe si do të jetë Kosova pas çlirimit, të them. Por kur filloi lufta, kur filloi Kosova më zbraz, edhe kur filloi më ndje për shkakun që filonin e kanë vrarë njerëz të njohur, më thonë shok, gjeneratës, njerëz me të cilët i ke luajt futboll, dhe atëherë filloj me më kap një trishtim dhe filloj me dyshu, ka dalë mos analize në këmë bëhe me vend. Jo, mos nuk këmë bëhe edhe më në mënyrë objektive, si pas logjikës, po mos ka pas një dosë objektiviteti aty, sepse për të bërë një analizë mirë, natyrisht, duhet të objektivizëm. Duhet të përjashtosh veten dhe duhet të përjashtosh dëshirat e tua. Ta zhveshësh komplet veten nga ato çfarë ti ke dëshirë të bëhet, në mënyrë që analiza të jetë e saktë, reale. Edhe shkrova që nëse vazhdon kështu, nëse NATO nuk do të bombardojë radio-televizionin e Serbisë, nëse nuk do të bombardojë fabrikën e armatimeve në Kragujevc, nëse nuk do të kërcënoj me hyrje të trupave toksore, atëherë kjo luftë mund të zgjasë shumë dhe
në Kosovë mos mbetet as edhe një shqiptar dhe edhe nëse mundet Serbia, atëherë intervenimi i NATO-s do të jetë i kotë. Ky ishte artikulli domethënë që nxiti shumë polemika edhe në shtypin botnor të asaj kohe, me njerë pas Adrian White, që ishte sekretari i Federatës të gazetarëve të ndërkombëtare, Federatës ndërkombëtare të gazetarëve, Seli në Bruxelles reagoi ndaj këtij shkrimi, thoshte pa imagjinueshme që NATO të bombardoi radio televizionin e Serbisë e tjerë. Mirë, po më pas Gjemi Shia shpalli si cak këtë pikërisht të çfarë kisha shkruar në artikull dhe ndodhi, mendoj që Serbia filloi të gjyrnizohet më seriozisht edhe të negocoj tek pasi që kjo ndodhi bombardimi i radio televizionit të Serbisë, edhe në shkrim kam thënë edhe një gjë tjetër aty që shikoni kur është bombarduar Gaddafi, jo për tash për herë në fund që po flasim kur është rrëzuar Gaddafi, po ka qenë më herët aty është vrarë ose është plagosur vajza e tij. Kurse vajza Miloševićit del edhe vallëzon aty mbi urën në Beograd dhe pa u trembur se nuk do ta gjejë gjë. Natyrisht që duhet, kam thënë që edhe familja e Miloševićit duhet të jetë cak i NATO-s në mënyrë që Serbia sa më parë të dorëzohet. Dhe pas kësaj ndodhi, domethënë në këtë kërkim edhe bombardimi i ambasadës kineze, ku Serbia seriozisht pastaj filloi me shërtu dorëzimin. Po, dhe bombardimi tjetër, ajo çfarë ishte, domethënë pse duhet të hyjë nga veriu dhe jo nga Kosova. E para për shkakun që NATO në atë kohë Hungaria veç ishte anëtare e NATO-s. Edhe unë thash që lufta nuk do të përfundoj pa arritur trupat, domethënë trupat e NATO-s në Beograd. E kanë shumë më largë dhe shumë më vështirë se hyn nga Kosova, e cila është mbrojtur me male, edhe me pengesat natyrshme, se sa nëse futen nga Vojvodina. Duke futur nga Vojvodina dhe nga Kroacia, domethënë, Beogradi është shumë afër, është më i pambrojtur dhe në anën tjetër, nëse andaj do të zhvillohet lufta në Kosovë, domethënë do të jetë mundësia më e vogël ndaj masakra, kurse nëse fillon NATO të hyjë në Kosovë nga Shqipëria ose nga Maqedonia, atëherë derisa trupat e NATO-s të futen, mundet të masakrohen e gjithë popullata shqiptare. Po, ishin 78 ditë me radhë bombardime, po një herësh konsiderohen edhe si ditët e tmerrshme për qytetarët e Kosovës për shkak të masakrës që ndodhi, apo jo? Natyrisht, fati po më deshit që më në fund Serbia u dorëzu, edhe 10 qershori dita kur u miratu rezoluta 1244 ka qenë në fakt dita më e lumtur në jetën time. Po, të dalim atje më vonë, por kjo periudhë sa ishte shqetësuese, sa ishte përveç se ishte në fakt e rrezikshme, u masakruan shumë qytetar. Si e keni parë ju këtë ecuri, derisa veç po ndodhte bombardimi? E të thëmë të drejtën, frika ime ka qenë që shumë a shumë njerëz do të vriten në Kosovë. Por arsyeja pse nuk e vrarë më shumë se sa 1% e popullatës të Kosovës, bjen që në luftën e Kosovës është vrarë çdo 100, edhe pak a shumë i bjen nëse këto shifrat për rreth 20.000 gradë dhënuara, i bjen që është dhënuar çdo 50 grua, çdo 50 femër, domethënë në Kosovë. Janë shifrat të cilat unë po mendoj i kam prit të jenë shumë më të mëdha. Ide pse nuk e vrarë më shumë njerëz në Kosovë
ka pas mundësi natyrisht të vritën, ka qenë ideja e Miloševićit që ti luftoj fuqitë perëndimore me refugjat. Ti përdor refugjat si bomba të gjalla. Ti shkaktoj perëndimet, ti shkaktoj Evropës probleme. Pra, që kësaj periudhe ishin edhe dëbimet. Po, dëbimet. Sepse e fare let ka mund vend që ti dëboj, ti vras njerëzit. Çfarë do bëjnë nëse për shembull Miloševići do t'i vriste gjitha ato turma që i ka për zonë. T'i vriste ata 1 milion veta. Do të shkonte në Hag, do vdeste në Hag, do ndodhte njëjta gjë. Kur ti fillon të vran një njeri 10 njerëz, domethënë ka vrarë 13.000 njerëz. Dallimi mes vrasjes 13.000 njerëzve dhe vrasjes 130.000 njerëzve apo 1 milion njerëzve është vetëm shifër. Nuk përbën një krim më të vogël ose më të madh. Është gjithsesi krim. Do thonë është një shifër dhe pse në luftën e Kosovës nuk u vranë më shumë veta, mendoj ka qenë thjesht jo mëshira e Miloševićit, jo strategjia e tij. Jo frika, po domethënë po ka qenë strategjia që të luftohet perëndimit, t'ia gjynë qafë refugjatët, ata do të lodhen me refugjatët shqiptarë, edhe do të dorëzohen. Po, edhe bombardimet nuk ndaleshin, as masakrat nuk ndaleshin njëkohësisht, derisa erdhi momenti i marrëveshjes së Kumanovës. Çfarë ishte ajo marrëveshje? Marrëveshja në Kumanovës ka qenë marrëveshje teknike, në fakt që ka qenë atesarin në librin e vet të kujtimeve për misionin në Beograd e përshkruan në mënyrë shumë të detajuar dhe... Po, çka përfshinte ajo marrëveshje? Tërhiqen, se si do të tërhiqen trupat, domethënë si do të kapitullojë Serbia në Kosovë. Domethënë ku, nga cilat qytete do të tërhiqet, më parë, çysh do të vëjë, çfarë do të sinjalizimi ku janë vendosur minat, etj. Por ajo çfarë marrëveshja e Kumanovës është akoma në erë, domethënë pa rezolutën e 244, domethënë që ndodhen pikërisht në 10 qershor të vitit 99 dhe aty definitivisht domethënë rezoluta e 244 është faktikisht kapitullimi i Serbisë në Kosovë. Hyrja NATO-s. A i dinte kjo që Serbia e kuptoi që atëherë që atë që pretendonte se Kosova është e Serbisë e humbi? Ja, e humbi, domethënë me vetë faktin që Serbia u tërheq nga Kosova, apo u tërheq tazëm nga Kragujevci. Tregoj pse ajo tërheq nga Kosova për ta ruajtur Beogradën, u tërheq nga Kosova për të ruajtur ato që ishte vërtet Serbi. Dhe me këtë, me vetë faktin që nënshkroi kapitullimin në Kumanov, që u pranoi rezoluta 244, Serbia tregoi që në Kosovë ishte okupatore. Por edhe pse pretendimet e saj që ajo mbi të drejtën që ta ketë Kosovën akoma vazhdojnë, po ajo de facto me atë nënshkrim tregoi që ka dalë kjo nuk është një pjesë natyrshme e Serbisë, do thosha. Edhe hyrja pastaj e trupave të NATO-s ka qenë një çështje teknike. Dhe fakti që tani për shembull po kremtohet 12 qershori si ditë e çlirimit, ajo dita, domthonë reale që do duhet ishte 10 qershori, është, nuk e di nga, po mendoj është thjesht një budallëk i këtyre i strukturave që që vendosin për këtë gjë, sepse kjo nuk lidhet ditë e qerimit konsiderohet ose dita kur ikën ushtarë i fundit serb, që do t'i bjente 20 qershori, o dita kur u vendosën në shku kapitullimi. Po praktikisht ishin datat 11-12 e tutje derisa trupat e NATO-s shpërndajshin në Kosovë. Praktikisht domethënë ditë qerimit Kosovës duhet të llogaritet 10 qershori. Domethënë kjo është sepse është vendimi politik, është marrë pastaj ishte vetëm çështje teknike. Ndashta paramilitar serb prezencë e strukturës së Serbisë edhe 20 vjet mas kemi domethënë në Kosovë, por ato zyrtarisht domethënë janë
Pra sipas jush është ajo datë, pra 10 qershori është shumë i rëndësishëm sepse aty u vendos gjithçka dhe filluan trupat e NATO-s filluan të hyjnë në Kosovë pastaj. Po, më duhet ta kujtoj këtu një skenë e cila me hyrjen e trupave të NATO-s në Kosovë, CNN ka përcjellur live hyrjen e trupave të NATO-s në Kosovë. Edhe ne kemi qenë në një konferencë në Budapest pikërisht me këtë kohë. Në konferencë dërkombëtare ku ka pasur prezent këtë gjithë thonë të botës edhe ka qenë edhe Serb ka pasur, profesora, studenta prezent dhe në një sallë të madhe ne po shikonim në ekran live CNN-in. Ndërprejmë punimet e konferencës, po shihnim CNN-in edhe hyrjen e trupave të NATO-s në Kosovë. Reaguat, e shprehet gëzimin? Jo, nuk e shpreh unë e gëzimin, po në fakt kjo kishte një skenë e cila domethënë nëse s'm ka ra pika për gëzimit, atëherë mos besoj që do të më ndodhë ndonjëherë në jetën time, kur u futën ushtarët gjerman dhe tanksi i këforit gjerman, pasi që ky oficeri gjerman që komandonte njësinë, ty i dha komandante të kufirit aty në Morinë, pikën kufitare, ai po fliste, po thoshte diçka, po kundërshtonte ky ushtaraku serb, ky tha keni 30 minuta mu të rrehesh, ai tha keni 29 minuta, ai prapë po fliste dhe kishte keni 28 minuta mu të rrehesh, dhe në fund ai fillon mu të rrehesh. Pas tankset të këforit të futën një tur me qytetarëve shqiptarë, po ndoj Kosovës që u ktheshin në Kosovë, si që ishin zhelonat, po ndoj të palaret, pa veshunët, pa se njës luftës më, domethënë, që dhëm të shpirti kur i shikojem, edhe në një moment njëri nga këta turmën e pa flamurin e Jugosllavisë, i cili ishte ndërtuar për dritave të neonit. Edhe kur ky me njerë u ndale edhe përpoq ta grushtante që ta thente ato gjamat e neonit, por nuk e arrinte dot, sepse ishte më lart dhe ky me u zgjatë sa do kërcente, nuk e rrinte me grusht që ta thynte atë flamurin e Jugosllavisë, dhe në fund u kujtua, deshi xhamperin, lidhi mongën e xhamperit me nyje, edhe futi një gure aty, e futi në xhamper, dhe pastaj me xhamper e thyj atë flamurin. Dhe kur e thej të flamurin... Një skenë që po shikoje live në CNN, po. Nga gjithë të pranishmit. Gjithë të pranishmit aty, dhe në atë moment, të gjithë çfarë kanë qenë pjesëmarrës serb në atë konferencë, kanë fillu me kajt edhe ndalë pisale. Edhe të gjithë tjerët po i shikonin, natyrisht disave, tjerëve që ishën pjesëmarrë nga Greqia ose nga vendet tjera, Rumunia tjerë, kishin një dhimbje, kishin një reagim, po për mua, ky ishte momenti veçantë. Momenti i veçantë, diçka që kisha ndruar, të jetën, edhe unë kisha dashur, edhe kisha pas dëshirë, që ai djalë që e ka bëhet gjest, nëse i kujtohet dhe nëse në ndëgjon, u paraqit diku në media me tregu atë moment edhe me pa kush ka qenë ai djalë që e ka bërë këtë veprim, që ka qenë një simbolik që ndoshta tjerëve si u ka rënë në sy, sepse ndoshta shumica njerëzve në kohën për kompa atëherë, në kohën për edhe nuk mund ta kenë përcjellur CNN-in, por gjesti i tij ka qenë një simbolik që e ka shprehur, se të them,
mlefin e një popullit të tërë. Edhe do të kishte qenë mirë që mu ditë kush është ai njeri që kalojmë tani e përmendet pra më herët rezolutën 1244 dhe nga ai moment u kuptua që për vendin për sigurinë e vendit do të kujdesej NATO-ja me mira trupa të saj dhe ushtria çlirimtare e Kosovës tani më u shndrua në trupat mbrojtës të Kosovës. Po, natyrisht për një Kosovë pas luftës, për një Kosovë ku ishin shkatruar strukturat, organizimi e tjerë, prezenca e NATO-s ishte edhe i trupave të forët ishte domosdoshme. Dhe mund të them që nga të gjitha institucionet në Kosovë, ndërkombëtare që vetëm KFOR-i mbeti tërkohën që këto 20 vjet i pa kompromituar. KFOR-i u morë me sigurinë fillimisht pa ardhjen e strukturave të UNMIK-ut, të policisë UNMIK-ut, u morë edhe me çështje administrative dhe me çështje të tjera të duarës parë dhe unë mund të them që ai e menaxhoi në mënyrë brillante këtë të gjë. KFOR-i madje në një shkrim që kam bërë të shenja tani, numrin e fundit, e them që KFOR-i jo vetëm që ishte ushtria e Kosovës, ishte shumë më tepër se sa ushtria e Kosovës. Dhe për jetë populli i Kosovës duhet të jetë minjos kontributit atyre njerëzve të cilët kanë marrë pjesë në këtë mision të KFOR-it që 20 vite më radhë, sidomos në vitet e para të shërimit të Kosovës. Që ishin më sfiduese normalisht. Po. Dhe më pas si filloi Kosova të marrë hapat e formimit, hapat e normalizimit të jetës në vend? Po fillimisht nga politikisht Kosova kishte problem, ishte dalë nga lufta, kishte dalë përçarë në mes LDK-s, Ibrahim Rugova, e cila ishte fuqishme, dhe LPK-s, e cila kryesisht kishte marrë shtabin e pasndorë shtabin e UÇK-s, njerëz të saj, domethënë drejtonin shtabin dhe kjo përçarje, domethënë pamundësia për të bërë një qeveri të përkohshme, një qeveri të përbashkët e tjerë, bëri që shumë procese të vonohen. Ndoshta me njëherë pas luftës të ishte formuar një qeveri që i kishte ofertën, të kishte edhe ministrinë e jashtme në atë kohë, dhe të gjitha ministritë, mund të ndodhte fare lehtë që para se të binte sa ishte akoma Miloševići në pushtet dhe kur Bashkia Ndërkombëtare akoma nuk negociante me Serbinë, akoma e mbante atë, domethënë, armiqësore, në ndërkohë që derisa ishte akoma Jelcini, presidenti i Rusisë, që ishte shumë pro perëndimit dhe me të cilën perëndimi mund të merrej vesh, pa ardhin e Putinit në pushtet në vitin 2000, shumë lehtë ka mund të ndodhë që Kosova veç të shpollej pavarur dhe të ishte anëtare e Kombëve të Bashkuara që në këtë kohë që nga viti 2000, domethënë që po flasim. Por natyrisht fal këtë dobësive të shoqërisë sonë, dobësive të klasës politike, ne i humbëm ato shansa, edhe atëherë pa që Bashkia Ndërkombëtare duhet me edhe perëndimin me investu shumë më tepër në Kosovë, në mënyrë që të hecë proceset përpara. Në ndërkohë skena ndërkombëtare ndryshoi, edhe në Putin pushteti, edhe në pushtet Putini, pastaj Miloševići u dërgua në Hagë, edhe në forcat demokratike në Serbi, të cilat filluan perëndimit të miklaj, të bënte për vete, të bënte kompromise, dhe gjithë kjo e shty çështjen e Kosovës e vuni në një agjend krejt tjetër, në një rrugë krejt tjetër, e cila do të zgjaste dhe po zgjat akoma. Fatkeqësia, domethënë, është që nëse Kosova do të kalonte
domthonë nuk duhet të kishte ato armiqësi ndërmjet vetën atë kohë, nëse do të formojnë një qeveri, tani do të kishin pasur punë shumë më ndryshe, edhe Amerika i kishte pas punë më mirë. Po, dhe shkurt edhe një gjë për këtë pjesë të parë, ndodhi pra ndërhyrja e trupave të NATO-s Kosovës në Kosovë, ndodhen gjithë ato ndryshime, mirë po Mitrovica mbeti e ndarë. Pse ndodhi kjo ndarje? E kam shpjeguar në atë para se kjo të ndodhte, natyrisht në rrezikun e ndarjes Kosovës ka filluar të shkruajë nga viti 1991-92. Pra keni quajtur atëherë si strategji për coptimin e Kosovës. Po, dhe unë disertacioni jam në anglisht është Serbian Tendencies for Partitioning of Kosovo, është një libër që tash, domethënë tash shitet në Amerikë, edhe ata që e kanë tu në librarinë Dugagjini edhe në këtu në Kosovë mund ta gjejnë. Po. Edhe tek artimi këtu te bibliotekë, te ajo libraria universitare, te Instituti Arkeologjik. Kjo ka qenë prej fillimit, domethënë ka qenë strategji ose domethënë që të merret një pjesë e Kosovës dhe të lihet pjesa tjetër. Po kjo pjesa që merret jetë etnikisht e zbrasur. Edhe kam të rejshë vërejtën edhe të ka intervista që përmendëm në mars të vitit 98, se që kjo është rreziku më i madh për Kosovën dhe si duhet të evitohet ky rrezik, por fatkeqësisht atëherë pak kush ka vu veshin në ato çfarë e kam thënë, sepse thjesht ata që kanë marrë vendime, domethënë kanë pas tjera opinione, tjera mendime, tjetër vizion, nuk e kanë njohur mirë situatën dhe nuk e kanë perceptuar mirë dhe rrezikun e Kosovës. Prandaj në vitin 1999 natyrisht ndodhi ajo që pikërisht Serbia pas dorëzimit të saj filloi më koncentru në Mitrovicë edhe arrit edhe përmes miqve, domethënë ka hershëm tradicional të Serbisë që ta realizoj ato që të mbaj të paprekur pjesën veriore në veritë e lumit Tiber dhe shkaktoi Kosovës domethënë një dëm të jashtëzakonshëm. Nëse çështja e veriut të Kosovës do të ishte zgjidhur në 99, ajo ka qenë shumë lehtë të zgjidhet atëherë se sa edhe sot, domethënë 20 vite më pas, nuk do të procesi i njohjes pavarësisë Kosovës nuk do të zgjatet deri sa do të ishte kryer shumë më herët edhe shumë procese tjera kishin më kryer ma me kohë. Po. Ne do të flasim edhe për çështje tjera, por tani shikues të nderuar, shkputemi vetëm për pak çast e rikthehemi pas pak. Qëndroni me ne. Vazhdojmë tutje shikues të nderuar, po flasim me analistin politik Nexhmedin Spahiu për 20 vjetorin e hyrjes së trupave të NATO-s në Kosovë dhe çlirimit të vendit. Zotri Spahiu, më herët e përmendët që pavarësia e Kosovës zgjati pak si shumë. Apo në fakt procesi i pavarësimit të Kosovës, po procesi apo në fund ishte në hapat gradualitetit. Mendoj që e ka fruar më shumë të Kosovën drejt pavarësisë se sa ka qenë qeverisja e pare e shkurtër e Ramush Haradinajt në ato 3 muajt 100 ditët e famshme. Kosova për herë të parë, domethënë, fitoi një kryeministër energjik që ishte domethënë i prirur t'i përfillte Bashkinë Ndërkombëtare dhe atëherë Petersenin që ka qenë administratori mikut më i mirë nga të gjitha ata çfarë kemi pasur gjatë historisë e administratorëve të mikut dhe duke i vu
proceset përpara duke marrë si detyra shtëpisë. Atëherë erdhën vlerësimet edhe u pa që Kosova mund të shkojë drejt pavarësimit të saj. Domethënë, gjërat të cilat është dashur të ndodhen në vitin 99-2000, erdhën me vonesë prej 5 vitesh, domethënë në vitin 2005 dhe 5-6 vitesh. Dhe atëherë Bashkia Ndërkombëtare e Aleatët e Kosovës filluan procesin që të negociatave në Vjenë, edhe të cilat natyrisht sollën planin natësorit për të cilën atëherë njerëzit duke mos pasur, duke qenë të shkolluar në një sistem të tipit komunist, nuk arrinin të kuptonin atisorin, nuk arrinin të kuptonin që ajo çfarë shkruante atisorin në fakt ishte një përkthim anglo-sakson i kushtetutës së Kaçanikut, bile pak më mirë, më drejt, dhe plani atisorit ishte një si të them, përkthim i kushtetutës së Kaçanikut edhe një avancim i saj shumë i mirë dhe me në terma anglo-sakson. Fatkeqësisht nga një u pranua, për atyre që u pranua pa e lexu këtë dokument, për atyre që u kundërshtua për shkak se nuk u kuptua. Mirë po, gjithsesi, kjo përfundoi me shpalljen e pavarësisë së Kosovës në vitin 2008, por shpallja e pavarësisë në Kosovë, në fakt, shpallja de facto e pavarësisë së Kosovës nuk është çfarë të shkurti. Shpallja de facto e pavarësisë së Kosovës. Pra atëherë kur u mor sinjali se do të shpallet. Atëherë pavarësinë e Kosovës e ka shpallë George Bushi. Pavarësia e Kosovës u shpall me 10 qershor 2007 në Tiranë nga presidenti George Bush. Pra, në bazë fjalimit të tij ishte paralajmëruar se kjo do të ndodhte. Po natyrisht, domethënë kur foli njeriu më i fuqishëm i botës se Kosova do të jetë e pavarur, ky ishte lajm. Po. Dhe pastaj ndodhi ajo, pra u shpall pavarësia me 17 shkurt me përkrahjen e shteteve të fuqishme në krye me SBA-n, dhe si e komentoni ju ecurinë e shtetëndërtimit vendit për këto 11 vite? Po fillimisht, domethënë ato çfarë institucionet të cilat ndaj ndërtoi Bashkia Ndërkombëtare, në momentin që fillon me marrë në dorë qeveria e Kosovës, filloi me degradu. Dhe ato degraduan në mënyrë kontinuele deri në ditët e sotme, për shkakun që thjesht ideve nepotike, ideve korruptive, po qasjeve nepotike, qasjeve korruptive e tjera, dhe institucionet e Kosovës, domethënë tani në fakt janë më të brishta sot mas sa viteve, 11 vjet, 12 vjet mas pavarësisë së Kosovës, se sa në momentin kur shpall pavarësia e Kosovës. Megjithëse, përgjithsisht opinioni publik edhe njerëzit madje edhe klasës politike dhe shoqërisë civile janë më të emancipuar politikisht, janë më të vetëdijshëm, domethënë mund vetëm duhet t'ju kujtoj për shembull që vetëm që nga koha e pranimit të Kosovës në UEFA e FIFA, edhe fillimit kur Kosova filloi me lujtë në Ligën e Kombëve, veç bëni një statistikë se sa nga këta gazetarë sportiv, domethënë në fillimisht e qunin Kosovën, kombëtarën e Kosovës e qunin përfaqësuese, edhe si e quajnë tani. Domethënë tash, domethënë ata të cilët kombëtarën e Kosovës e quajnë përfaqësuese, numri atyre gazetarëve është shumë i vogël, krahasim me gati 90% të mediave të gazetarëve që tani veç e quajnë me emrin e vërtet kombëtare.
Kjo, çfarë po du më thonë me këto? Po du më thonë me këto që vetëm kolegë tuaj tonë, gazetarë, se sa në ndërkohë, do të thonë, në këtë periudhë janë emancipuar. Dhe ky emancipim, do të thonë, jo i gazetarëve, i politikanëve e tjerë, ka ndodhur në ndërkohë, por institucionet si institucione, do të thonë, janë degraduar nga korrupsioni dhe nepotizmi. Dhe tashmë shënuam pra 20 vjetorin e qeverimit të vendit, kishim pra mysafir special, ishte presidenti Clinton dhe zonja Albright. Si keni parë vizitën e tyre në vend? E natyrshme që njerëzit kanë kontribuar më shumë të përfshirimin e Kosovës të jenë prezent në një përfitor të tillë në 20 vjetorin e çlirimit me pa të gjithë me pa ekzistencën e një vendi të cili thjesht nuk do të ekzistonte në rast se nuk do të ishte veprimi i tyre. Dhe e pam se sa presidenti Clinton dhe zonja Albright çfarë mesazhe dhanë për Kosovën. Çfarë mesazhe kryesore ishin tyre, përveç se presidenti vetëm se e përmendi që Kosova meriton të hyjë në BE dhe në NATO. Po, edhe në OKB. Jo vetëm presidenti, por edhe zoti Palmer, i cili e bën politikën për Ballkanin, politikën e Amerikës, do thënë mesazhe shumë konkrete që Kosova, dialogu do të përfundojë me njërin e Kosovës me territor me kufit të cilët i ka, edhe që mesazhi më e rëndësishme që tha presidenti Clinton, ishte që Kosova duhet të ndërtoj kombin. Duhet kombëndërtimi, kjo është mesazhi më i rëndësishëm. Pikërisht nuk mund të bësh një institucione, nuk mund të bësh shtet nëse pronari i atij shteti që është kombi, të mos ndërtohet, mos perfeksionohet, mos marr formë. Kjo është njësoj sikur, domethënë, po flasim për nëse do të bëjmë një paralele ku mes një biznesmeni dhe një biznisi të caktuar, atëherë biznesmeni është në këtë rast në rolin e kombit, ose shteti është firma, organizata e tij. Edhe tash ne nuk mund të flasim që mund të përparoj një firmë në rast se nuk emancipohet, nuk edukohet vetë biznesmeni, nuk merr dije të caktuara, nuk merr ai i cili e udhëheq biznesin faktikisht, ai i cili ka pronat biznes. Sepse puna, domethënë, biznesi i tij është tregon rezultatet se çfarë zotësie ka biznesmeni. Po ndër rezultatet e biznesit të tij e tregojnë zotësinë e biznesmenit njëkohësisht. Po nuk mund ta përparosh një biznes nëse vetë biznesmeni është i padijshëm, është i pa ndërtuar, do të thotë, i pa. Pra kjo ishte thirrja, mesazhi kryesor që ai përcjell. Mesazhi i presidentit kryesor, i presidentit Clinton ishte që këtu duhet ndërtohet kombi, domethënë. Duhet ndërtohet dashuria ndaj dheut e para, domethënë. Kjo është që nuk mund të pritet ti që nëse për shembull prokurorët nuk kanë një dashuri ndaj dheut, pse ata do ta luftojnë korrupsionin? Pse për shembull, se ky është problemi më i madh, që gjykatës, prokurorët, nëse nuk kanë frikën nga Zoti. Pse duhet ndaj drejtësinë? Nëse nuk i tutet Zotit që po i hin hak, ai domethënë edhe nuk ka motivin me nda drejtësinë. Frika ndaj Zotit është ajo që e largon subjektivizmin. Jo, po që në gjykuar. Ajo që bën që ai me gjyku në mënyrë të drejtë. Çfarë bën prokurori me reagu për shkakun vend që me pi kafen në zyrën e tij apo me bë paraqitje atje dikujt i cili po rrezikon interesat e përgjithshme, interesat
publike. Edhe një mesazh tjetër, Pse duhet prokurori me boni një akt akuzë ose një gjë në qoftë se ai nuk e ka motivin që po e mbron atë dhëon, po lifton për prokurorët, mund duhet me qenë patriotat më të mëdhenj një vendi. Në fakt, ne trashëgojmë një mendësia e kohës kur sistemi ka qenë i drejtuar kundër nesh, kundër shqiptarëve. Kush ka qenë ai që ka punu prokuror, ai ka qenë tradhtori më i madh, se ka shtit ty mua atë tjetrin në burg, pse po mendoj pse ke qenë shqiptar edhe pse ka qenë interesi i Serbisë me të largu, po mendoj pe edhe ai që ka pranuar me kohën prokuror, natyrisht nuk u kon një patriot, po u kon një shërptor i okupatorit, ose edhe gjykatës, ose të tjera. Ndërkohë, ky është dallimi substancial mes të Kosovës pavarur dhe Kosovës regjimit atëhershëm. Tash njerëzit që janë më patriota, që duhet me qenë më patriota, duhet me qenë pikërisht prokurorët, njerëzit që duhet me qenë më fetarët, duhet me qenë gjykatësit. Njerëzit, domethënë, nëse një gjykatës nuk e shet të shku në kish, nuk e shet të shku në xhamie, duhet me dyshu në drejtësinë e tij, në aftësinë e tij për gjykuar drejt. Po, i kthemi sërish mesazheve që përcollën këto ditë, ishte edhe ish generali i NATO-s, Wesley Clark, i cili tha se mezi po pres që ta shoh Kosovën në NATO. A nuk kupton kjo që u dha dhe një përkrahje shtesë që ushtria e re e Kosovës do të hyjë në NATO? Shikon, natyrisht që tendencë pse ka po më dëshiru Amerika Kosovën në fakt, që me pas në krah, me pas në NATO. Dhe kjo është çështja e antarësimit të Kosovës në NATO është më tepër një çështje të cilën Amerikanët domthonë nuk kanë mujt me spastruar akoma në taborën e vet, me vendet të cilat janë në NATO, janë të rëndësishme për Amerikën, sigurisht janë ndoshta më të rëndësishme se sa Kosova, për shkak të madhësisë tyre, për shkak të pozitës tyre që strategjike të tjerë, po që Amerika nuk arrit me i bindë që me njoft Kosovën. Për shembull, duke mos e njohur Kosovën, natyrisht nuk mund tash të bësh fjalë që ai ta jep konsenzusin e vet filan shteti që Kosova të pranohet në NATO, të zonë. Në pritësh, domethënë për Greqisë ose për Spanjës, me pranu Kosovën në NATO, në ndërkohë që ai nuk njeh ty si komb, nuk njeh ty si shtet. Por ata, domethënë, betejë për me njoft Kosova, edhe qëllimi i qartë i amerikanëve për që Kosova që në NATO është evident. Dhe për fund fare, çka prisni tani tutje, sidomos pas atyre debateve që zhvilluan për ndryshim ose korrigjim kufish, pastaj dialogu me Serbinë dhe së fundmi edhe thirrja ndërkombëtare për njohje reciproke mes dy vendeve? Kjo fjala njohje reciproke është një shprehje, domethënë, se them, një shprehje që jo pasha e qëllum, sepse Serbia nuk ka nevojë për njohjen e Kosovës. Është e njohur nga Kongresi i Berlinit edhe që shteti që ka lind më herët ka nevojë për njohjen e shtetit që lind më vonë. Kosova ka nevojë për njohjen e atyre kombëve që janë krijuar më herët. Por, domethënë, njohja e Kosovës nga ana e Serbisë është një gjë e cila Kosovës i duhet. Sigurisht që do të ndodhë, një ditë do të ndodhë, domethënë ata është pak më vështirë me qëllu kur do të ndodhë, por mendohet që fundi i bisedimeve, i procesit me qenë kjo njohje nga ana e Serbisë. Dhe tash flitet për pazarin, për çmimin në cilin Serbia do ta njohë Kosovën. Ne kemi diskutuar, më duket edhe emisionin të kaluar, domethënë që Perandoria Osmane, për shembull, kur u pavarësu Greqia në vitin 1830, 5 vjet e ka zgjatur, nuk e ka njoftë Greqinë,
derisa ka bo kompromis me to. Kompromisi ka qenë që Greqia me pagu 13 milion frank nga ari, me pagu prendërisë osmane dhe në këmbim të saj. Ka njoft, po tash një kosto, domethënë Kosova do të ketë një kosto për me marrë njohjen e Serbisë. Është presioni ndërkombëtar, presioni perëndime tjera, lëshimi penë ato në interesat të caktuara të Serbisë etj. Etj. Por deri më tani Serbia ka thonë që domethënë ka thonë që nuk e njeh me asnjë kusht, asnjë formë. Dhe çfarë ka ndodhur në fakt në cila ka qenë kjo loja e punë e ndryshimit territorëve, të cilat amerikanët e kanë organizuar në mënyrë perfekte. E kanë testuar ato kanë detyruar Serbinë dhe Rusinë me zbrit pazarin. Duke i pyetur se çfarë po don Serbia, që edhe këto kanë qenë kërkesat e Serbisë shumë të qarta. Duam që me marrë një copë territorit mbi Zveçanën sipër, jo pse na duhet shumë, por që ajo është duket një copë e madhe në hartë dhe po mendoj me shpjegu publikut vetë që diçka marrëm, që me kriju zajednicën me kryeqytet Mitrovicën Veriore, me kompetencat të planifikimit hapësinor, që me luginën e Preshevës, domethënë mos me ekzistu mos si komuna shqiptare atje, po me disa fshatra të Bujanovcit dhe disa fshatra të Preshevës bashkë me qytetin e Preshevës me i bashkangjit dhe me heq dhe orpetyn në mënyrë që s'me pas më komuna shqiptare në Serbi, dhe së fundit ajo çfarë ja qenë kërkesë që e Serbisë që Kosova mos ekzistoj si shtet, por që pjesa e mbetur të bashkangjitët të Serbisë. Sepse është i qartë, Serbia ma qef ka me pas punë për shembull me Edi Ramën, duke pas se Somera Mosharadini. Është ndryshe të kesh punë për shembull me një ortodoks që është konvertuar në katolike, që në fakt nuk është as katolik, më tepër ateist, edhe që s'ka përvoja të hidhura familjare me shtetin sërb, se me pas punë me në Mosharadinën që ja ka vrarë 3 vllazën, që ai ka vrarë komeditë së sërbë, edhe domethënë që ka një armiqësi me to, ose potencialisht Moskov Ramushi kryeministër, cili do që kosovarë që tjetë kryeministër, domethënë i Kosovës, ai në një mënyrë një tjetër e ka të afektuar familjen e pedigrinë vetë me luftë kundër Serbisë. Dhe prandaj edhe çka prisni për fund fare? Prandaj edhe ka insistuar që Serbia, domethënë ka insistuar që kjo të ndjek këto hapa, kjo pjesë e mbetur e Kosovës, domethënë të bashkangjitet Shqipërisë edhe që komunikojë me Tiranën dhe jo me Prishtinën. Dhe çfarë ka ndodhur, domethënë amerikanët e kanë pranuar këtë, fillimisht këtë lojë kanë thënë mirë, po që po diskutojmë duke këshilluar edhe Edi Ramën që të hyjë në këtë lojë, edhe presidentin Thaçi, për të dhënë shpresë serbëve dhe rusëve që na po bisedojmë, po hyjmë këtë lojë, por në ndërkohë për mos më fut më të dy kampë në këtë lojë, ta kanë këshilluar Metën që të kundërshtoj Ilir Metën edhe Ramush Haradinën që kundërshtoj këtë gjë, dhe të njëjtit njerëz që kanë këshilluar Hashim Thaçin po të hyjnë, domethënë të lënë, njëjtit kontra kanë këshilluar Ramushin edhe ashtu edhe në Shqipëri, dhe derisa në ndërkohë janë kryer ca procese të cilat kanë qenë të dobishme për ta zbrit pazarin, siç ka qenë për shembull takimi i presidentit Putin me Hashim Thaçin, si nuk kishte ndodhur sikur të mos ishte ky mohabeti i këmbimit territorëve. Diskursin publik në Serbi që me fjalën razgraniqenje, domethënë tërheqje kufiri me shqiptarët, që deri më atëherë, sepse deri më atëherë përdor kjo fjala administrativna linja vija administrative me Kosovën, jo kufi. Dhe fillojmë përdor fjala kufi, fillojmë domethënë që Serbia faktikisht po heq dorë për
të paktën pjesës më të madhe të Kosovës, dhe gjithë kjo, mas gjithë ti muhabeti, kur u bën këto punë, atëherë u thanë Gjermanëve dhe francezëve reagoni se edhe thoni që kjo nuk banë, dhe Gjermanët dhe francezët thanë që nuk banë ndryshimi kufive. Pra një ide e dështuar. Po dhe atëherë Amerikanë, sepse sinjalet diplomatike dhe atëherë të ishin, merë në vesh, ju si në dhe të pranojmë atë që që merë në vesh. Merë në vesh, po në fund i futën Gjermanët dhe francezët me thonë, jo, kështu s'banë mu marrë vesh. Dhe ata është, po thonë, jo, dhe spojlon Gjermanët dhe francezët, edhe hajde tash të diskutojmë për një çmim më të ulët se sa ato që shkëmbimi territorë dhe bashkangjitja e Kosovës, Serbisë e tjera, sepse prandaj me ty Palmer në atë dje e tha që nuk bën s'ka më bashkangjit në shtete tjetera Kosova, domethënë. Kry ky muhabet, domethënë e preun në cung më në fund. Por tash Rusia nuk mundet më zhbo me thonë atë fotografinë me ashemthashën e Putinit, më thonë jo, kjo fotografi nuk ekziston. Sepse s'mund të kthehet mbrapa më. As nuk mund të atë këtë ato që u shkruan në Serbi, në Beograd për razgraničenja në Këndi, edhe ajo nuk mund të kthehet mbrapa. Dhe tash vazhdon në bisedimi për një çmim tjetër të njohjes së Kosovës dhe unë këtë kam ilustruar me një shembull. Shumë shkurt sepse kemi kaluar minutat. Po, në një shembull kur një zotni thot një zonjë a flan me mu për $1 milion, e thot që të $1 milion. Jo, kjo me pa vetëm a prostituohesh, se për çmimin ne ulem e merrem vesh. Edhe në fakt ky $1 milion që figurativ është pikërisht kjo këmbimi i territorit. Por unë pres, domethënë, më qenë se pyetje për përfundimin që tani në Paris të parafrohet, po mendoj ky çmim që duhet paguaj Kosova për me njohë, dhe definitivisht që në Washington të nënshkruhet marrëveshjen në mes të presidentit Kosovës dhe Serbisë për po mendoj e cila marrëveshje sigurisht që do të përfshijë njohjen nga ana e Serbisë. Faleminderit shumë që ishit me ne sot. Faleminderit dhe ju. Të dashurisht, kjo ishte biseda e sotme me rastin e 20 vjetorit të qëllimit të Kosovës. Faleminderit që na ndoqët, mirupafshim.